Coel, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndes. Si po e shikon këtë kampionat botëror? Faktikisht është një kampionat botëror për mendimin tim është shumë i çuditshëm, ka pasur shumë surpriza, pastaj besoj se ekipet e mëdha do janë deri në fund, do janë këtu. Asuel, si ke përfunduar në Francë? Si lindi ideja për të emigruar atje dhe tashmë që je trajneri skuadrës FC Gerland të 19 vjeçarëve? Faktikisht, unë kam ardhur në Francë si gjithë shqiptarët e tjerë për një jetë më të mirë dhe jetoja. Plus që ishte një shtysmë e madhe që kisha familjen time këtu. Edhe fillimi ishte çik i vështirë, pasaj unë integrova me futbolin këtu. Për momentin jam mirë, jam ambientuar dhe çdo gjë shkon mirë. Mirë, do të qëndrojmë së bashku në linjë, pasi unë do të ndalem pak me një francez në studio, basketbollistin e Sport Club Tiranës, për biseduar disi më tepër rreth karrierës së tij në Shqipëri, por dhe se si po ndihet këtu. Kevin, përshëndetje edhe një herë. Si po e sheh këto ekipet e vogla në këtë kub bote? Që kanë surprizuar, le themi, jo vetëm Arabia Saudite me Japonin, por këto dy skuadra kanë surprizuar më së shumti. E qënë Tunizia, gjithashtu që ka marrë një barazim me Danimarkën, me një loj mjaft mirë, duket sikur këto skuadrat aziatike dhe afrikano-veriore po arrin të bëjnë mirë në këtë kubote. Faktikisht, jam i surprizuar nga Arabia Saudite. Ishte një ekip fizikisht, ishin të përgatitur fizikisht dhe taktikisht janë shumë disiplinuar. Japonia është një ekip i vogël e themi, por që merr pjesë pothuajse gjithmonë kupën e botës. Më shumë janë besoj se Ekuadori do bëj surprizën. Ekuadori do bëj surprizën. Po. Për vetë faktin se barazon me Holandën apo jo. Dhe ka zhvilluar një ndeshje mjaft mirë. Ka zhvilluar dy ndeshje mjaft mira dhe është një ekip që luan shpejt. Në fazën ofensive, janë shumë ofensive dhe luajnë shpejt me topin. Plus që kanë disa lojtarë që i njohin në Europën, kanë luajtur në Europë dhe janë lojtarë me përvojë. Mjafton edhe Valencia është një nga lojtarët më të mirë për mua të Ekuadori dhe besoj se Ekuadori mund të bëjë diçka më shumë se ekipet e tjera, Japonia apo Arabia Saudite që ishin surprizë në këtë botëror. Sepse unë po bisedoja pak me Asuelin dhe ai më tha që në akademinë ku unë drejtoj janë rritur disa nga lojtarët më të mirë që kanë nxjerrë kombëtarja e Francës ndër vite dhe po themi a mund të na shpjegoj pak se si funksionon si proces? Asuel, nuk e di nëse dëgjove pyetjen që Olsi bëri. E gjova këtë në Olsit. Shko, këtu është, besoj është funksionon ndryshe në krasin me Shqiprin. Ka shumë prurje, ka shumë talente, ka shumë ekipe, ka shumë akademi të vogla. Pra ndaj flas në Lyon këtu, Lyoni pra ndaj ka shumë ndjerë shumë talente, sepse ka shumë akademi të vogla dhe Lyoni gjithmonë peshkon letë temi në për akademi të vogla. Si përjetohet atmosfera në Francë, sepse dim që për para disa javësh, po themi të gjitha qytetet kryesore kanë anulluar organizimet për ato zonat e fansave. Ndoshta është një botëror disi çuditshëm, disi, po themi, i vakët, si po pritet në Francë? Si e përjetojnë francezët? Faktikisht tu, atmosfera është e vakët krasi me botërorët e tjera, plus është e vërtet që qytetet e mëdha kanë hequr atë zonën e tifozve që ndiqin ndeshjet direkt në përsheshjet e mëdha për arsye sepse kanë bojkotuar Katarin për arsye që gjithë i dim. Por atmosfera është shumë e vakët krasi me vitet e tjera. Asuel, kush mendon se do të shkojë deri në fund këtë kampionat botëror? Është për mendimin tim Franca ka ekip të mirë, por unë jam skeptik në anën defensive të Francës. Mendoj Brazili dhe Franca. Asuel,
bëj një pyetje, ndoshta që s'ka lidhje me skuadrat e botërorit. A i mungon kombëtarja e Italisë Kupës së Botës, sepse ti je edhe trajner dhe e shikon edhe në po themi në aspektin teknik, taktik? Pa dyshim që Italia më ngonë është një kombëtare e madhe, të gjithë e dim potencial në Italisë, i më ngonë shumë, po që ka dhe surpriza, mund të eliminojë dhe Gjermania në fazën e grupeve, mund të eliminojë dhe Argentina, futbol i është i tillë, ka surpriza. Asuel, po të pyes ndryshe, kush mendon se do të bëjë surprizën sot? Sot surprizën nuk mund ta quaja surprizë, besoj Tunizia fiton me Australinë. Kjo nuk është një surprizë, pa diskutim. Nuk është surprizë, por mos harojmë që ekipet aziatike shumë rrallë që të kalojnë fazën e grupeve. Donc besoj se Tunizia fiton me Australinë. Arabia Saudite e kam vështirë ta besoj që mund të bëjë një surprizë sot. Të dytë. Franca besoj sot merr kualifikimin. Unë do thoja më shumë shoj një surprizë tek Franca sesa tek Polonia me Arabinë Saudite. Danimarka gjithmonë ka hapur probleme francezëve në Kupë Bote. I ka hapur probleme, por mos të harojmë që Danimarka për mendimin tim është shumë e cunguar në aspektin në ofensiv sot. Pa diskutim. Ndërkohë Argentina mendon se do fitoj? Mendoj dhe besoj dhe personalisht nuk jam tifoz i Argentinës, por jam tifoz i Mesit. Besoj dhe shpresoj që sot fitojnë për të mirën dhe edhe për të mirën e kampionatit botëror. Mira, Suel, të falenderoj që ishte me mua sot në studio dhe suksese në karrierën tënde si trajner tek skuadra e FC Zhërlond. Faleminderit juve.